나라는 애쓴다. 와츠송 نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد, të gjitha lëvdatët dhe falëndërimet janë dhe i takojnë vetëm Allahut fuqiplot. Ata falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe fali kërkojmë. Ata që Allah më udhëzon në rrugë të drejtë askush nuk mund ta devijojë, ndërsa ata të cilin e devijojë pasi ta meritojë devijimin, askush përveç Allahut azza wa jalla nuk mund ta drejtojë. Dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, i cili e çoi në vend emanetin, e kumtoi mesazhin e Allahut dhe e këshilloi këtë ummet, të cilin Allahu e dërgoi mëshirë për mbar njerëzimin. Salavatet dhe selamet e Allahut qofshin mbi këtë profet, mbi shokët e familjen e tij dhe mbi të gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Vëllezër besimtarë, Allahu në këshillan të gjithë neve me fjallën e ti, thamë madhën e Kuranin thamë lartë, ku thëtë, o ju besimtar, frikësëju një Allahu të zërëgjel, mu ashtu si që mëritar vetëm a i ti frikësuhëni, dhe dilin nga kjo botë me shahadet, me fjallën la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, me shahadet në zemër, në kojë dhe në vepra, të ndëruar vëllezër besimtar, fillimisht kërkën nga Allahu fuqiplot, që të nabranaj adhërimin, të nabranaj agjerimin, të nabranaj lecimin e Kuranit, të nabranaj në nështrimin dhe i ti, dhe të nëndihmoj që të apërësëm që të adhërim dhe i badet. Allahu Gjelle Gjelalu të ndëruar dhe dhezër, kryoj lojloj shtresash njerëzish, njerëz të ndryshëm, kryesat të ndryshme, e besimtarët i daloj nga të tjerët. Mirë po, Allahu Gjelle Gjelalu mu besimtarëve, ju bëri miq edhe armiq, ju bëri miq e në krye të miqve të muslimanve janë meleket e Allahut azza wa jalla, ku në kokë të tyre qëndron Gjibrili alayhi salam, i cili është miku më i madh i muslimanëve. Ndërsa për muslimanët bëri edhe a'da armiq, e në krye të armiqve janë shejtanët, ku i udhëheq ata iblisi mallkuar, të cilin Allahu e mallkoi që në fillim të krijimit të Ademit alayhis salam. E fjala iblis, si pas Ebu Gjerire të Taberiut, Ibn Gjerire të Taberiut, thët, shejtan, quhet, çdo krijes qoftë prej njerëzve apo e gjithve, i cilë është largë rrugës së Allahut dhe nuk i nënshtrohet urdhrave të tij. Bazuar në këtë fjalë kuptojmë se çdo kush i cili e kundërshton rrugën e Allahut azza wa jalla mund të futë të qëmë nga atër apo nga lërgë në këtë fjallë pra të jetë shejtan. E dijeni vlazni se njeri ju pasi të kuptoj kush është amiku i ti, e të kuptoj se kja meqë është shumë rëndësi, pasi të kuptoj se kja meqë, duhet të atish pa tjetër se amiku edhe për në plane kundër teje. Nga se, thot një fjallë e urtë popullore, nëse uj i flanë, amiku nuk flanë. E amiku me i madhe njeri ju të shejtan, e cili nuk flamë mirë po nën stop mundohet që besimtarin të largojnë nga rrugë nga Allahot. Pasi e din dhe e ke kuptu se shejtani është armiku yt, e për këtë e vërtetën edhe Allahu në Kuranin famlart, inne shejtane lekum adua në fet të khidruhu adua. Vërtet shejtani është armiku juaj, andaj mërëni si armik, mos mundohi të bëni mik, nga se ai nuk bëhet mik, a i vetëm bën lajka me ty dhe me ndanë se je duke u shëqruar me te edhe fakt fundin e njeriut të ati që ndëgjën e dërgën pra fundin e ka në zjarin e gjëhenit. Prej mashtimeve dhe njëneve të shejtanit janë edhe këto, edhe pse nuk do të mund t'i përmendit të gjitha, por janë leti cekim disa, nga se ato janë prej më kryesoreve,
të cilat janë më prezente në ditët tona dhe njerëzit nuk i vrejnë, e shpesh ka edhe prej nesh të cilat bijim në këto mashtrime. Lusë Allahun të naruaj fillonisht e pasaj të t'i kuptojmë si duhet dhe të largohemi prej tyre. Mashtrimi i parë, ai mundohet që njeriu t'ja gllabroj, t'ja robroj zemrën, nga se e din se zemra është mbreti i tërë pjesëve të trupit. Ashtu si thotë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të gjithët inna fil jasadi mudgha, idha salahat salaha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu. Thotë një pjesë është në trup, një pjesë mishi, e cila nëse ndreqet, ndreqet i tërë trupi, e nëse prishet, prishet i tërë trupi. Ibn Qayyim rahmetullahi alaihi thotë se zemra është sikur se mbreti për ushtarët. E mbreti, ashtu, apo komandanti, ashtu si urdhëron mbështarët, ashtu veprojnë ata. Edhe zemra nëse prishet, edhe nëse mundet që shejtani ta fut në robërinë e tij këtë zemër të njeriu, atëherë urdhëron si të dojë zemrën, e zemra i urdhëron pjesët e trupit si të dojnë ajo, edhe s'kanë çare pa një nënshtru dhe pa i bën haramet. Fillimisht në zemër, shejtani mundohet të fut dyshime, mirë po jo çdo dyshim. Dyshimet në besim të ndëruar vëllezër. Dyshimet në besim janë më të rrezikshme, nga se besimtari ndodh që t'i prishet imani i tij, të hynë shubuhatet në fe, ai mendon se është duke i besuar Allahut mirë, po në fakt aq fushëm janë fut dyshime sa ka dalë prej fesë e nuk është kjo ditë i shkretit. Ai mundohet që t'i fut nga më të ndryshme prej këtyre dyshimeve, t'i fut dyshime në ekzistimin e Allahut. Dyshime se profetja ishte sallallahu alaihi wasallam, a ishte profet apo jo. Shkon edhe më kaq, transmeton Ebu Hurajra se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një fjalë të tij madhështore na tregon një prej dyshimeve më të forta të cilat mundohet shejtani t'ia bën njeriu. E dijeni vllaznit se çdo dyshim që do ta përmendi, shejtani zakonisht nuk ia bën vetëm njerëzve që vërtet kanë iman. Nga se ata që s'kan iman, shejtani nuk ka nevojë të shkojë këtu bëj dyshime, se i ka marrë për veti. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vjen tek besimtari, shejtani i mallkuar me vezvese dhe i thot: "Kush e krijoi tokën? Kush e krijoi qiellin? Kush e krijoi detin? Kush e krijoi anën? Kush e krijoi ty?" E dal nga dal, dal nga dal, duke thënë kush krijoi këtë e kush atë, derisa thot në fund: "E Zotin kush e krijoi?" Kjo është dyshimi më i madh që mundohet njeriu ta mashtrojë. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar ilaçin edhe për këtë smundje. Thot në momentin që shejtani e futi në këtë dyshim, ai mos vazhdon të bëjë debat me shejtanin. Mirë po le ta thot fjalën e Allahut: "E'udhu billahi minash shaytanir rajim." Kërkoj mbrojtje nga Zoti kundër djallëve të mallkuar. Edhe thot le të ndalojmë nga kjo bisedë, nga se kjo është ilaçi i vetëm të cilin besimtari duhet ta ketë parasysh. Pse besimi është shumë i rëndësishëm, edhe dietarët shkruan libra të tërë. Prej tyre është edhe libri Kesh ku Shubuhat, zbulimi i dyshimeve në besim, për arsye pra të rëndësisë së kësaj çështje, edhe ku për këtë shkak shejtani mundohet që njerëzit të largojë nga besimi i pastër islam. Hadithin që përmenda është në Buhariu dhe Muslimi. Prej hileve të tija është se mundohet t'i fusë në mëkate. Fillimisht vllazni mundohet t'i futë në shirkë, në kufër. Nga se kufri është dalje për islamit. Dhe njerimi cili bëhet qafir, a i pa dyshim se vendin e ka në zjarin e gjëhenit. Nëse nuk mundet t'i fusë në shirkë, djetarët kanë përmenë se e përdorë strategjinë e dytë. Aja është futja në bidate. Po po, e futë në bidate para harameve. Jo se haramet nuk janë me të rëzikshme se bidati. Janë shumë më të rrezikshme. Mirë po, për shkak se njeriu nëse bën bidate, zakonisht bidatin e bën në emër të fesë, dhe mundohet me bidat me ju afru Allahut dhe me tanë se është duke bërë se bakë. Për këtë arsye, zakonisht njerëzit që bëjnë bidate edhe nuk bëjnë pendim, nuk bëjnë tëube prej bidatit, se nuk ka mundësia të bëjnë tëube se që është duke bërë në emër të adhurimit. Dhe mundohet shejtani pra t'i fusë në bidate në emër të fesë, në emër të adhurimit, në emër të sevapit. I fut në bidate nga më të ndryshme të cilat nuk kanë qenë prezente në gjeneratat e mëhershme. Nëse nuk mund t'ja arrijë kësaj apo këtij qëllimi, atëherë i fut në mëkate të mëdha.
I fundë me kate të mëdhat të cilat me kalimin e kohës njeri ju ndalë nga dalë edhe mund të atërgojnë në kufër. Dhe është interesant se shejtani kërkuj në fillim nuk vjen të thotë bënë kufër. Por i vjen me fjallë mira dhe puta dhe i risa arrim që kanë zjedhë nga feja islamë. E dalim një vazhdimë mes gjithashtu mes bidatit edhe me kateve të mëdhaja se njerëzit të cilët bije në mëkatët mëdhaja është edhe lehtë për t'i bindë dhe për t'ja mush menën se e ki gabim. Nga se që të gjithë të dinë se zinaja është haram, alkoholi është haram, ndërsa ka shumë njerëz të cilët shtojnë namazë, bëjnë namazët të cilët nuk e kanë vendin e vetë, edhe pse namazë e shumë i vlefshëm. Mirë po, nëse vend në kohë të ndaluara të cilat e ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se janë të ndaluara, atëherë kjo ka bërë një bidat. Dhe zakonisht njeriu nuk mund t'ia mush mendën që po bën bidat. E nëse s'mund ta fusë në mëkate të mëdha, mundohet në mëkate të vogla. E përmenda Anas ibn Maliku se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, njeriu bën gjunahe të vogla, një mas një. Diri sa thot ato gjunahe shëndrohen si përse pejnë e vegjën nga e cila thuret të bio apo shtroja. Thot dal nga dal ato gjunahe shtohen edhe pëhën e madhe. Ashtu thot si përse pëhën shtroja apo mbuloja njeriut dal nga dal pëhën për mes pejnëve të vegjën, ashtu edhe mëkatët e vogla kalojnë në mëkatët të mëdha. E thot gjithashtu Anesi, këta dhe të shënën muslimi, thot njeriu bën një sevap shumë të madhë, edhe e pështet vete në atë sevap. Thot i kumbon Zotit një sevap të madhë edhe shpresen se qaj sevap ka me qenë shkaktar me shtim gjenet. Ashtë vërdet se sevapin është mirë me ma. Mirë po në anën tjetër, thot, vazhdojnë edhe bën gjunahet vogla, duke mos javu menë, duke i konsideru hajse e vogl një, hajse e vogl dy, edhe duke i harru, nuk pendohet, la e lumbu minas sabajet. Nuk pendohet nga mëkatet e vogla, nga se i harën shpesh, i harën shpejt ato. E thot, këto mëkatet e vogla, i pështilën sevapit madhë, i pështilën për rreti edhe në gulfatin, janë zajnë frymën edhe në gjysin, andaj duhet të arbohmi edhe nga mëkatet e vogla. Gjithashtu, aji, shejtani mundohet të jazbukurim njeriu të keqe. Allahu kur e mankoj shejtani kërkoj që Zotit a i ble me jetu deri në kiamet. Allahu pasi ja pranoi këtë lutje dhe u garantua siguru shejtani se do të jetoj, i tha Zotit: "Qala Rabbi bima arwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in." Thaza, masi ti mallkove, un do t'ja zbukuroj këtyre të këqijat mëkatet dhe do t'i mashtroj çdo gjë. Pra në ajet përmendet fillimisht se do t'ja zbukuroj njerëzve mëkatet, pastaj do t'i mashtroj, do t'i fut në do. Pra askuj nuk vjen me i thon, eja, pi alkohol se alkoholit qënë gjëhnem. Nga se nëse i thot kështu, do t'i largohet njeri prej alkoholit. Mirë po i thot, eja, pi alkohol, sepse këtë knash dhe t'i harëm të gjitha të lashët dhe problemet. Pra i vjen në formën e zbukurimin. Fillimisht i ahjeshen, shejtani njeriut mëkatin në trum, edhe i do këtë ajë mëkatin tjesht, i do këtë si kurse është gjë normale, apo si kurse është duke bërë një sevap, ku me kalimin e kohës duke ja bërë mëkatet të tjeshta një pas një, edhe fut në ato mëkatet. E kemi parë dhe dim raste, ndoshta në këndohë dhe neve ndo njëherë që në fillim në ukadohë një gjëra shumë i matë. Mirë po me kalimin e kohës, kemi fillu duke e bon, ta shë nga duke të asgjanë. Pse? Se fillimisht nga është zbukuru në zemrat e tona, edhe nga duke se nuk ka problem prej akti mëkatit. Pra, mundohet që të asbukuraj fillimisht mëkatit, pas ta i t'i fut në tonë. Pra hileve të tia të ndërruar vëdhezër, është edhe emërtimi i gjunaheve me emrat të bukur. Pra shejtani kur nuk i përmen me emrat e vetë mëkatit dhe të qijat, me emrat original, mirë po i përmen me emrat të bukur. Ashtu, këtë rrugë të shejtanit e kanë pasuar edhe disa njerës për fatë të keqë. Kune në gjemë zëtë prej shumë njerëzve që rakim nuk e quajnë për alkoholin, nuk e quajnë me emrin e saj original, alkohol apo rakim. Mirë po i thojnë pija e knetsis, pija e qëtsis, aje që t'i lagën brendet. Artistët edhe këmtarët edhe njerëzit të cilët bëjnë mëkatë dhe janë lartë rrugës së Allahut, i quajnë me emrin yje. Bile edhe ka prej tyre që i adhurojnë,
e nëse arrin që të bëhen të parët në vend, artet e veta dhe shkencat e veta, ata i quajnë edhe kampion. Kur të tjerët mundohen t'i emitojnë ata, edhe ka prej tyre që ndërran, më u bosë se filan artisti dhe këmëtari, që ndoshtë ai shumë është i devijuar edhe largë rrugës e Allahut. Në anën tjetër, ka raste kur edhe disa gjëra i bëjnë, i quajnë me emra jo të mirë, për shembull, nëse femra e pasën rrugën e Allahut, e quajnë si të trapambetur. Ndërsa në anën tjetër, nëse devijohet, largohet nga rruga e Zotit, nëse punojnë të përzierë gjinit meshkuj dhe femra, këtë quajnë civilizim. Dhe mundohen përmes propagandës që besimtarët të cilët e pasojnë fenë dhe ndëgjojnë fenë apo respektojnë ata, ti konsiderojnë si njerëz të trapambetur. Kamatën, në vend se ta quajnë kamat, e cila apo të cilës Allahu i ka shpallur luftë, ata quajnë përfitim. Përfitim pa mund, pa lodhje. Të alkoholi desha të përmendi, arruma të përmendi, fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë se alkoholi ummul khabaith, el khamru ummul khabaith, alkoholi është nana e të gjitha fëtishtirave, ndyrësirave, ndërsa ata quajnë nëna e gëzimeve dhe e knatësive. Subhanallah. Pra shejtani kështu mundohet që njerëzve fillimisht emrat t'i bëjë të veshëm për t'i futur në mëkat. Tjetra, thotë emërtimi i adhurimeve me emrat këqij. E kundërta të parës. E para ishte sevet e këqija mëkatet i emëron me emrat mirë, ndërsa adhurimet sevapet i quan me emrat e këqij. Për tyre, përmendin namazin. Namazin do të thotë lutje, as-salat. Ata konsiderojnë apo e quajnë namazin humbje kohe. Lodhje, bile ka prej tyre, të cilët thonë se namazi është vetëm thyerje e gjunjive, lodhje e gjunjive. Agjënimi, i cili është shtimi adhurimit, jo vetëm kaq, mirë po është operacion fatik dhe konsiderohet një prej gjërave më të suksesshme për stabilizimin e çdo qelizë në trup, edhe të gjakët, edhe të gjitha pjesët e trupit. Këta në vend se ta quajnë agjerim, këta e quajnë me emrin azab, dënim të trupit, dënim të vetvetes tënde. Xhamiat që Allahu Xhelaluhu i quajti me emrin shtëpitë e Zotit, Buyutullah, ata i quajnë shtëpitë të humbjes së kohës ose dhome të pleqe. Nga se mendojnë se njerëzit që s'kanë që me ba shkojnë në xhami, ose fletë që kanë dalë në benzian s'kanë ku me shku, hajde po shkojnë në xhami. Kështu i konsiderojnë edhe mundohen që këto adhurime t'i bëjnë, t'ju japin formë negative dhe njerëzit të largohen prej tyre. Prej hileve më të rrezikshme të ndërruar vëllezër, tek e cila fakt do shtatë dëntare ma gjatë është shkallëzimi në humbje. Shkallëzimi në humbje, për dalë nga dalë dhe vjen njeriu. Këtu nuk do t'hy të detalizoj, por do t'ja lëm fjallën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai të na tregoj neve një shembull se si shejtani dalë nga dalë ka devijuar njeriu nga rruga e drejtë në atë të gabuar dhe e ka qitë në kufër, e ka qurë gjëhnem. Përmend Ibn Gjauziju rahmetullahi alaihi se pra nga pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se kishte një njeri devotshëm besimtar që kishte jetuar në kohën e Banu Israilëve. Ishte njeriu më i devotshëm rreth të cilit kishin dakord apo të pajtimit i tërë ai vend, se ishte njeriu më i devotshëm. Thot tre vëllezë kishin një motër të cilët dëshiruan të shkonin në luftë, mirë po nuk dinin ku ta lënin motrën e tyre. Dhe vendosën që ta çonin te ky besimtar, te ky musliman i den. Kur shkuan për të biseduar me të, i treguan rastin fillimisht tha në mënyrë kategorike, e udhu billahi min e shejtani rajim, asësi nuk pranoj që ta marrë motrën e juaj për kujdesje, nuk dua një gjatë tillë, haram, dua larg të qëndroj grave. Mirë po dal nga dalë jam mbushë mendjen, pranoj tha, po me kusht që i kish dy shtëpi, ta në shtëpin tjetër të re, e jo në shtëpin e të cilën rion. Edhe ashtu ndodhe, me kalimin e kohës filloj çdo ditë i qënë të ushqim. Mirë po aqë ishte i dëvashëm, sa kërja qënë të ushqimin një lente jashtë derës dhe i trokeste në derë.
Edhe lavori pa i folur asnjë fjalë. Vajza në të ushimin dhe e hante. Mirë po, shejtani filloi nga aspekti i mirë, duke i folë mirë. Mua shumë si që mashtroj Ademin a.s. kur janë isi me i thonë këshilla në gjenet, me i thonë një këshilltarë për ty, me i bombe pasha zotin, unë e ty për të këshillaj, nëse hanë pëmën, filan pëmën, dhe të jetësh për gjithmonë. Edhe vjej Ademin a.s. me këshilla. Edhe këtë njeri filloj dhe i tha, kësa i ka vajze, i ka shku vlasme të luft, kjo është të mërzitur s'ka s'ka dhe këllon më shilë, a nuk ja vrit me bombe i Muhammed me ta? Jo, kur që më zbën Muhammed, maj ders, ders maj, kalzej për firë, kështaja sabrën, subhanallah, pra i vjen nga dera e adurimeve shejtani, e thashtu vendosin. Filloj të imam të vërtet ders, të ligjerat të duke mos e shiku, e dhe nga dalë fillon me hyrë dhe Muhammed, e dhe nga dalë me kalimin e ditve, nga se nuk pojnë në detaje, me kalimin e ditve, edhe filloj që ta dënë, edhe në ndërë në zina, Allah i në ndërë për zina, zi Rabbel Alemin. Jo vetëm kaq, mirë po mas, nëtë muajve, ajo vajzë lindi një foshnje, kjo u mërzit shumë të farat, pëse ndodhi kë rast, edhe prap duke dëshiru të mirën, duke dëshiru pëndimin, erdi shejtani dhe i tha, ja që farë bërë, ta që tërë bota dhe tojnë për ty se ti e njeri keqë, ata ta besun modrën qikë se që ka bërë ti. Edhe thot, i thot shejtani për të shpëtu nga kjo, dhe për të dojnë faqëvarë që u mëte, edhe këtë grua dhe këtë fmi. Edhe ashtu thot për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe prej, i mbyti që të dy dhe i barosi në prangun e derës së shtëpisë. Vëllezër kur u kthyen, i priti me fytyrë të mrolur, të mërzitur, dhe ju tha Zoti ju lashnash Allah ju ashtot sabrin për motrën e juaj, se ka qenë smutë dhe ka vdekur. U mërzitën për s'kishin që bënin, nga se i besonin ti njeriu, nuk e denin se shejtani dal nga dalë, e kishti deri në mbytje të motrës e tyre. Mirë po natën erdhi shejtani nga se nuk rinë rahat, edhe në ëndër ju tha që të tre vëllezërve jam të regoj historinë. Në mëngjes nuk foli as njeri, me duan se është ëndër e shejtani dhe nuk po i besojnë. Mirë po vllau më i vogël ishte më i padurueshëm, dhe dëmë të mashur motrën e qëri këtë muhabet. Thonë kam pa kështu kështu ndër, a më s'kini pa dhe ju që të tretu pa i tuan se e këshin pa të njën të nëndër, dhe filluan e hapën në grobë dhe vërtet e gjetën motrën e tyre të varosur para disa dite. Dhe kërë morën për ti, për të pyetur, ju të regoj kë njeri i dëvëtshëm që kishten, ju të regoj për rastin fije për ben. Pasaj e pa ditën të këmretja ti vendi dhe mbretje dënoj me vdekje. Kërë vendosën të ndëruar vëllezër në vendin e vdekjes dhe javun lakin, litarin vyt, e hipër mbi një shkam ose karik, erdhi në ato moment të shejtani edhe aty nuk e la rahat. Spafu të kishtë në rahat me dhejtë musliman, më katarë, edhe i tha, a din kretë këtë histori që të këndohet dhe rritash, unë të kam saju dhe unë të kam mashtu. Qështë këmë shti në këto harame dhe rritash, qështë të këmë pru, litarin fyt, unë jam gjendje me ta hek. Subhanallah, nuk e darë atas momentet e vdekes, ta jam gjendje me ta hek. Ky njeri, nga se mozabra ju kishë mësu me ndëgju dhe me ranë në zbrovat e shejtanit, nuk ishë mu shmen se shejtani kishë mashlu dhejrë që bashkë, me ndoj se po bëhët i sinqert momentin e vdekes shejtani në te. I tha, unë mund të shpëtoj, mirë po me një kush. Thar ta më mësh Allahun, thuj s'ka zëtë. Njeri ju thabet me vete, po e mashtroj unë shejtani. Tha po thëm nuk ka zëtë, e kur të mandjek, litari prej fytit, përdojnë të Allahu dhe bëhën njeri dhe vëshëm si që kanë qenë për parë. Por nuk e dinte se shejtani planet i kishë mas shpejta se zëtë ti. Edhe thar nuk ka Allah. Në atë moment shejtani u larmu dhe Allahu këtë rast e përmendi në Kur'an kemë thënë shejtani idh qale li insani kfur falamma kafara qale inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbul alamin. Përmendë shembullin e tatë shejtanit i cili shkoi te njeriu dhe i tha bën kufër, e kur njeriu bën kufër u largu shejtani dhe i la ala dhe i tha me kutëm Zotit bën ti çka dush. Në atë moment të ndëruar vëllezër që e tha fjalën nuk ka zot, shkurë shtalet dhe janë hoçën karigën
nga gëmbët e tija dhe veç si qafirë. Pra kjo është një shambull më i mirë dhe shambull madhështori për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se si njeriu mund të shkallëzohet dalë nga dalë në mëkate. Kështu që nëse dhe që të gjithë ne jemi mëkatarë, ai që thotë unë nuk bëj gjinahe, ai gjinahin e parë e ka bënë që e ka këtë ide. Kjo gjinah i parë i tij. Andaj si mëkatarë që jemi, që të gjithë, ne nuk duhet ta lëmë veten që të vazhdojmë gjinahe. Në momentin që e shohim se kemi arritë deri diku, më mirë është të themi. Ngase thot një fjalë ujë popullore, nëse një vije ujit largohet nga lumi, në fillim duket e vogël dhe nuk duket shumë larg, fillon një pllam largohet. Mirë, po me kalimin e ditëve dhe muajve, ata dhe me dashnë e këtyn prapë në lumë atë vijë të ujit nuk mundesh. Andaj, edhe ne, nëse bëjmë një mëkat të kthehemi sa më shpejt. Tjetra vllazni i vjen në formë të këshillës. I vjen në formë këshillës. Siç i erdhi Kinjeriu, siç i erdhi Ademit alayhiselam dhe nxerrin nga xheneti. Edhe një shambull të vogël, ka raste ku shejtani përmendin djetarët i thëtë njeri ju të fali dyre qatë namaz. Njeri ju i fali dyre qatë namaz, edhe shejtani gëzohet që njeri ju i fali dyre qatë namaz. Kjo të dikush, pëse po gëzohet shejtani që më fali njeri ju namaz? Kjo më vazni se shejtani thëtë, sot e shtina me fali namaz, më nëgëj. Nesër e shtime më haram, më rëndësi që më ndërgjej fjale. Nesër është një mëharam, tjetra e para fundit, thëtë kënë njëranë, sa ishte njerëzit me metë gjahila, mësë me mësu për fejë, e mas shumë ti që i dënë shëtani, po thamë i dënë, a i nuk i dënë, o gjavarë, djetarët. Nga se djetarët janë ata që mësojnë fejë tjerëve. Njerëzit dënë milonë pa titulli, lecën gjëtit e në gazeta, lecën gjëtit e në libra, romane, po e diqka, për fejë nuk mërë me lezu. Gazetës i të prej faqës po arderit e faqëa fundet të ata të vdekurit që i ka qitë fotografia të, kretë gazetën e lezën. E nuk në gjendje me lezuas mi libër, pra shejtani e nërgën për i diturisë, dërsa djetarët mundohet me i deviju nga rrugë nga drejtë, se përmendën një fjale djetarëve thonë, shejtani ka qëtë me dek një alim një djetarë, gëzohet ma shumë se me dek një musliman po pa dhije që. Gëzohet ma shumë se një musliman të paditur, nga se djetarët janë ata që njerëzit i manë nga. E kure mundohet edhe me deviju djetarët, me largu pjullës drejtë. Pse? Se nëse devijon kokën, atër trupi shkën mrapa. E djetarët janë koka e muslimanve në aspektin fetar. E nëse djetarët devijon, ka me njekë edhe kokën mrapa. Dhe në fundet vazni, nervoza. Mundohet shejtani që njerëzit t'i bëjnë nervoz, t'i nervozaj. E njeriu që nervozohet, përmend Imam Ghazaliu thot, nervoza është në zemër një tërë, një tërë, i zi i cili shkon trumë dhe i apërzit trunën. Nuk mundet njeriu pasaj me logiku. Për këtë arsye, është zjarri i shejtanit, se shejtani është i krijuar prej zjarrit. Edhe thot, e shetë njeriu që është bërë nervoz, se syt i skuqen edhe fytyra i skuqen, nga se kur shkon te zjarri, skuqet fytyra. Që është të një zjarë i brendshëm, edhe ty me i ti të tja glabron trunin nuk ka mundësi me logiku. Edhe shojmë shumë njerës ku nervozohen, marë nuk e kontrolojnë asë gjumën, asë durët apo gjymëtyrët e veta. Edhe është në gjendje me vojnë qdo dhej mëkati ose me folë qdo dhej fjale. E kure pytë mas një ditë të dy kur qëtësohet, a din që ke thonë dhe që ke të bon, thët nuk e di. Nuk e din se në ato momente ka qenë në ndikimin e shejtanit. E shejtani mundohet me këtë mënyrë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se nëse njeriu nervozohet, fillimisht të thotë "Euzu billahi minash shejtanir rajim." Le ta largoj shejtanin, gjithashtu thotë "Le të merr abdes." Sa abdesi thotë është shumë këtë zjarrin e shejtanit. Abdesi vazhdon thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mirë prej ujit. E shejtani është i krijuar prej zjarrit. Uji është ai cili është shumë e ndal zjarrin. Gjithashtu përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për nervozën, thotë nëse jem kamë dhe jem nervoz, thot ullur. Nëse jem thot ullur, jem marë nervoz, nëse ki mundësi shtriju. Pse? Përmendin djetarë se graviteti tokës e ngrejë toka atë nëzetin. Nëzetin që e kim trup edhe të fladit, lusë Allahun fuqiplot, me naruj prej gjileve shetanit, me naruj prej mashtrimeve shetanit, e për këtë që përmendin, pra mashtrimeve shetanit, ka muslimani ka mburuja, muslimani ka mënyra si më mbrojt me shetanit, ato janë shumë të rëndësishme që se cili prej neve edhe prej juve duhet me i ditë.
presojnë Allahun po që plot që ti marrin vesh janë xhamian se si besimtari duhet të mbrohet nga shejtani dhe nga mashtrimet e tij. Allah na ruaj në këtë botë dhe na shpërblet në botën tjetër me xhenetin Firdaus, na largoj nga djalli i mallkuar në këtë botë dhe në botën tjetër. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.